Demokratike dhe nga opozita, pikërisht gjykata e apelit ka vendosur që nga masa arresti në Burg të kalojnë në masën detyrim për të paraqitur në policinë gjyqësore 5 protestuese: Klement Çuçka, Bujar Tusha, Henri Shaplo, Mirvet Toçida dhe Sem Bici. Janë pikërisht 5 të arrestuarit për cilët gjykata penale e Tiranës 3 ditë pas zhvillimit të protestës së 17 prillit vendosi që të lirë në masën arrest në Burg. Kjo masë tashmë ka rënë dhe është shuar nga gjykata e apelit, e cila ka vendosur masën e detyrimit të paraqitjes për 5 të arrestuarit. Ndërkohë të pranishëm në këtë seancë, e cila u zhvillua pikërisht këtu në gjykatën e apelit, ishte sekretari i përgjithshëm i Partisë Demokratike zoti Flamur Noka, deputeti Klevis Balliu, deputeti Xhidal Mziu dhe Kastriot Piroli. Ndërkohë pas përfundimit të seancës, zoti Noka vlerësoi këtë vendim të gjykatës, por gjithashtu shpreh se Partia Demokratike dhe gjithë përfaqësuesit e saj ligjor kanë mbajtur shënim emrat e policëve të cilët kanë firmosur për arrestimin e 5 personave të cilët u liruan ditën e sotme. Sipas zotit Noka, proces verbalet për arrestimin e këtyre 5 protestuesve janë falsifikuar nga disa nga efektivët e policisë dhe për këtë arsye ato do të marrin përgjegjësi. Gjithashtu do të theksojmë që gjatë protestës dhe pas protestës së 17 prillit të zhvilluar nga Partia Demokratike ka pasur debate dhe akuzat forta nga selia blu për policinë e shtetit. Në atë protest, pak minuta pasi përfundoi fjalën kryetari i Partisë Demokratike zoti Sali Berisha, forcat e ndërhyrjes shpejt kanë ndërhyrë menjëherë dhe kanë zbarkuar në bulevardin Dëshmorët e Kombit për të arrestuar dhe për të shoqëruar një pjesë të protestuesit, duke mos pritur as largimin e zotit Berisha nga podiumi ku përmbante fjalën, por menjëherë kanë ndërhyrë duke hedhur gaz lotësjedhës dhe ujë dhe duke arrestuar disa persona. Janë arrestuar të paktën mbi 10 persona në atë protest, por gjykata penale e Tiranës vendosi që këto 5 persona të qëndronin në masën arrest në Burg. Atkoh sekretari i përgjithshëm i Partisë Demokratike zoti Flamur Noka, por dhe përfaqësuesit ligjor të selisë blu akuzuan gjykatën për një anshmëri në vendimin e saj, si dhe akuzuan policinë për falsifikim të proces verbaleve dhe për presion ndaj protestuesve. Madje njëri prej tyre, i cili duhet ishte në seancën në cilën u zhvillua në gjykatën penale të Tiranës, ishte ende në spitalin e Tramës për shkak se ishte dhunuar në qelitë e komisariateve dhe përfaqësuesit ligjor të Partisë Demokratike u detyruan që t'i marrin atij një deklaratë me shkrim për ta përfaqësuar në atë seancë. Megjithatë, për të gjykata vendosi një masë më të lehtë sigurie dhe për 5 persona të cilët u liruan ditën e sotme u vendos masa arrestit në Burg. Por tashmë kjo masë ka rënë, pikërisht Klement Çuçka, Bujar Tusha, Henri Shaplo, Mirvet Toçida dhe Semi Bici tashmë do të jenë në gjendje të lirë dhe me masën detyrimi për të paraqitur